Po jo, mos kemi vedhëm ja. organet e prokurorisë paku e tjere tjerë që konstatojnë, hetojnë dhe fusinë burë. Po vetë bashkitë, ministritë, kutadimën apo drejtoritë, rajonale apo qëndrore, duhet që të, të ngrejnë akuza apo se ta denoncojnë korupcionë. Unë bje dhe kortë me këtë, dhe kjo është një vredje që bënë dhe bëja me qinë rafaqe. Dhe duke patru të gjitha parasysh gjitha sugjerimit që bënë bëja, që ne të integrojemi në Europë, u të zua dhe u tha po ndërtojnë një platformë që nuk e di pse avu në emrin antikorupcion. Aja nuk është platformë antikorupcion e thjesht, po fletë që palë të ule në të rrëhez, të diskutojnë qështjet, të diskutojnë për korupcionit, të diskutojnë për instrumentet, janë të pika. Dhe kjo nuk u firmos nga nga opozita. Dhe nuk u pranua nga opozita me mendimin që pëse se keni luftuar ju këtë dje korupcion. Morë, situatën Shqipëri është kjo, kjo këtë thatë ju. Qëfar du të bëjmë, pra? të gjithë ndërkomtarët thonë uluni. Dhe ne thamë pika e pare e kse platformës, hajde ulemi. Në fakt opozita që nuk është opozita që më përrejt një manu, në fakt partia demokratike thotë ne sulemi. Ne sulemi asë flisni, ne ju djegim kariket, ne ju djegim foltorët, dhe djegim Pra, është kryuar dhe kjo ngërsh në fakt. Që partia demokratike përpikjet të justifikohet se mba se po të ulet do në basi pikë. Kështu me ndërnë ata, për kundra, dhe për mendimin tim, në me qofë se palët ulen, edhe partia demokratie do të rrisi performansës e ulet, diskuton dhe nuk e ka mëndjen tek Molotovit, dhe më thënë.